Më fal. Kush është problemi i opozitës? Po shumë shkurt, një minutë. Tek lutem lëre ta. Dëgjuam zotin Beko, dëgjuam lloj-lloj. Po patjetër tani zoti Beko është përfaqësuesi i Partisë Demokratike, se nuk kam Unë po të them, ku e keni gabim, pastaj bëni si doni. Më thoni një gazetar të pavarur. Në rajon. Ku të mblidhemi për media, do të ftoj si ish gazetar. Të lutem. I bjet mos mbarojmë deri në lutem. Po ne tani duhet jemi të ndershëm me publikun. Tani un kam disa pyetje. Po pra, jemi të ndershëm me publikun. Ne sot po pyesim jo një sekond. Po ne dëgjuam. Po ne dëgjuam lloj-lloj meme nga zoti Bek. Po pozitë po patjetër që do të dëgjojmë zoti Bek. Ne dëgjojmë zoti Bek. Ne dëgjojmë zoti Bek. Disa raste që me përfaqësues të opozitës ulesh në panel. Në tavolinë për diskutuar për opozitën dhe përfundimit del që debatohet për gazetarët. Po nuk debatohet për gazetarët. Po këtu po shkon tani. Lutem, do bien dakord, do bien dakord për diçka. Ne duam. Jo, ne duam. Nuk e thëj jo. Po tani fjala nuk është fjala gazetarëve. Ska. Jo, po le ta thos. Tani ju lexoni shqip shqip. Unë doja vetë një fjalë tani. Mos u komplekso nga protesta 20 shkurtit. Edi edhe po e the që jemi të kapur. Kjo ka rëndësi vetëm për atë që e thot, më shumë se sa për atë që e dëgjon. Po jemi nuk është ashtu shumë. Po hajde diskutojmë këtë çështje. Okej. Tani nëse do vëmë pak rregull apo shkojmë publicitet? Do vëmë pak rregull. Vetëm alert ta them atë, se shumë shumë interesante. Okej, ato do shkojmë publicitet dhe pastaj te. Do të marrë fare vetëm po bëri tani. Po edi pse s'ke folur? Sa herë që marri mendimin e dikujt? Beko më kërë u borë të se është shifrat janë. Teti, dëgjohet, dëgjohet. Se Beko më kërë u borë. Denis, tani, unë kam i pyetje. Të lutem, pak më pyetje. Të janë sjeroj si i vjetë kushtet. Jo, nuk e sjeroj janë publicitet. Të lutem, më thuaj mendimin tëndë në këtë pikë. Po nuk është legjim, e fa Denisi, tani këtu mbaron debati me Denisin. Për Denisin këtu nuk është legjim. Po së është legjim, po të është legjim. Po të është legjim, pa saj do t'ikë gjithë. Po t'ishtë legjim, do ishte unë i pare, do ikë. Se nuk...